друга фаза, це друга мантра, де лише ти пише десь на джедве, ти пише дети бути букур. Оча, біття, життю. Наче там, є від упор, оскарка від упор, ні фігури мови, контори, проклеймер, затрори, і ціля за тот, калян джунте, паштюра, на історійний двор, комбі, де мов, гузли, токсон. А чета, колір від той, долю жіжу, де тірець, те зірка, як коштував єдине тюре, своя фігури, тишень, пункту дуке гоч, коли тут раз шип, без шипа, вилиниш дієм кино, че сот ту джад, перформанса ве кіштеле кіштеле муслима, кюле тин є шембул і мир, пер попул ін звістран се не, нук єм іте бачар, єм іте башкував, на баштан, еле Скендербрію, еле на Терез, на баштан, еле Рамазан. Кшта пас дешив, Шкак се ма предлет вите че ето ето на звизър, да не дигнем шум пленар, че ти пър мен де петен калин, ти ме че кула калин, еда аз кула е тара, па дешим. Не е ми муслиман, фјаля ислам да тот пач, дуе та бъни далин те шкуртен, ме че е прегасит те зоти. Ка далин мес муслиманит дhe исламит. Муслиман аш ни шофер, ислам аш ни веду, Mos ta gjykoj të tërë fejnë religionin për shkak se një ngasës i veturës një shofer e drejton tjeq dhe bën një farë, një aksident. Këtu duhet kemi kujdes. Shqiptarët, musliman, krishter, katolik në Balkan janë një shembull për tërë botën. Shqiptarët, Shqiptarë dëshirojmë që ta promovojmë edhe në Zvicër dhe ka pranuar ftesën në gjithë nësi nga kolegit e tjerë që të vidhët madhë pjesë në inaugurimin e shtatorëse në Nëstërez. Thashe dhe maherë gjatë një interviste që në Nëstërez ka thonë pëse cili për një shkot vitua. Njëra të shërben Zotit dhe tjetra të shërben shoqëris se cili prej një është në ta pytë vete që ka bo për shoqëritu në Zvicër. Përshka se kjo popull ka bo shumë për njeve, ashtu si shka për natër e shumë atin e ndi pa arruar kombin edhe traditën e sojë kontare shqiptare. Pra ndaj për fund, profetu i nga kam suar. Aj që nuk është një mjohes ndaj njerëzve që i kanë dimu, nuk është një mjohes ndaj ndaj Zotit. Unë dirë një obliguar që në emrin tim si imam dhe në emrin popullit muslimat të nëzitëm të falenderoj të gjithë popullin zvisran që kanë dimuar popullin shqiptar ishë me pak se 30 vite i kanë hapër dyrë për neve dhe gjithashtu dhe gjithashtu për besimin që kryetari Cakoll nga ka besuar neve që marim pjesë dhe me këtë përfundoj që profeti ujem kur ju ka nësë rëziku në Mekke a i kërkoj nga paria ti ata që i përbësoni Zotit që të kërkoj ndim nga kush nga një prift në apisini i cilje kështë emri në gjeshi. A ishtë një krishter, a i kryqohet si kur vëzban katolik, a tje fashkoni dhe a tje kërkoni ndim, si kur që kemi anë në zvite. Zotë ishtë përbet, Zotë të ndërëve.